Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Edhe mjekët janë të mahnitur nga kjo i laqë, ja si ta përgatisni. Shkencët dhe mjekët dhe ekspertë të tjerë mjekësorë pohojnë se konsumimi regull të mjaltit në kombinim me kanelën është një i laqë të për i fuqishëm, i cili mundet të përdoret kundër shumë së mundjeve. Për më shumë se 4.000 vjetë, mjalti është përdorur gjithashtu edhe kundër shumë së mundjeve. Egyptianët e përdorën atë për të trajtuar plagët, grekët për një jetë gjatë dhe indianët për të ruajtur e kujlibri në trup. Njekësia moderne nga tregonës të këto besime ishin të vërteta, Ata të gjithë e dinin për qëllimin e shërimit të kanelës si që bëri për mjaltin. Kanela o konsiderua si një dhurat e shkëllqyër nga monarkët, shkaku i do bëstisë saj në trajtimin e shumë së mundjeve. Këto janë disa kombinime të këtyre përbërsve të fuqishëm naturor të cilët munden të përdore në trajtimin e së mundjeve të caktuara duke përfshirë kështu kushte shëndetsore kronike si që është artriti. Ullë kolesterolin, shtoni 2 lukë mjaltë dhe 3 lukë kanelë në një filgjan të madhë. Konsumi rekut i kësaj për do të zvogëloj nivelin e kolesterolit me 10% brënda 2 orëve. Ilaqë për së mundje kardiovaskulare, në mëngjes në vënd të reqelit vendos një pak mjalt dhe kanel në një fetë buk. Nëse ju konsumoni regullisht këtë kombinim, kjo ju do t'ju ndihmoj të zvogëloni nivelin e kolesterolit në gjak dhe të parendaloni rezikun e një sulmi në zemër. Kundër artritit Në një fil gjan të mbushur me uj të zirë, Përzjeni 2 lukë mjalt dhe 1 lukë kanel. Pjeni këtë pje në mëngjes dhe në mbromje. Me përdorim të regull kjo pje do t'ju ju në trajtimin e artritit kronik. Kundër infekcioneve të fshikzës të tëmthit. Nëse keni ndonjë infekcion të fshikzës të tëmthit, mund të konsumoni këtë përzjerje. Por këtë herë ndryshoni dryshoni sastin e mjaltit dhe atë të kanelës. Në një fil gjan me uj të val vendosni dy lug kanel dhe një lug të madhe me mjalt. Kundër të ftohtit, nëse ju keni probleme me ftohjet e shpeshta, bëni një përzdjerje të lugës të madhe mjalti dhe një gjusë luge lug kanel. Ky zakon do t'ju ndihmoj në trajtimin tuaj të, të ftohtë, kolon kronike dhe kongestionin e sinusit forcon sistemin tua imunitar. Rekomandohet që ti përdorni këto përbërës gjdo dit. Ato mbrojnë trupin tua i naturisht nga bakteret dhe nga viruset. Një nga kombinimet më të fuqishme, të kësaj vlere është edhe a ju ujtë me mjaltë dhe kanelë. Ato janë ushqime të shëndechme të cilat përmbajnë vitamina dhe minerale që ju ndihmojnë të keni Një shëndet të mirë, mjalti uj dhe kanela munden të përdoren duke i trezuar bashk në raportin një luk gjele mjalt dhe një luk qaj kanel të bluar në një got me uj. Një got me uj, mjalt me kanel munden të konsumohen në mëngjes dhe në mbrëmje ose në formën e qajt duke shtuar uj të ngroht. Vlerat shëndetësore të mjalti dhe kanelas Sistemi imunitar, peltja, premjalti dhe kanelë është shumë e mirë për të fuqizuar sistemin imunitar, eliminuar lodhjen kronike dhe madje edhe për je gjatsin. Ky kombinim mund që të përdoret për të kuruar të ftohtin dhe virozat. Diabeti, kanela përmban antioksidant të cilët kanë një efekt të njashëm me atë të insulinës. Dhe madje kjo mundet që të shërbej dhe do të thot që antioksidantët i shtyjnë glukoza të gjakut dhe drejt e këqelizat ku glukoza mundet të shërbej si një burim funksional energjie. Energjia, një burim i pasë të rishëqerit natural, nuk shkakton luhatjet e shëqerit në gjak, Kanela dhe mjalti i tregojnë në rrugën glukozës që t'i bëjt trupit mirë dhe ato ofrojnë një përmjërstim të ndjeshëm edhe në menagjimin e diabetit të tipit 2. Pitskimi i insekteve Një nga përfitimet të kombinimit të mjaltit me kanel është lehtëstimi nga pitskimi i insekteve. Kanela është një substancë anti-inflamatore të cilat Mjalti është përbërsti antiseptik dhe terapeutik i shumë produkteve kosmetike dhe ja këto janë arstyet përste kombinimi i të dyve je prezultat ndaj të gjitha i rritimeve të lukurës dhe pizkimeve dhe në të njëtën një ko parendalon formimin e infekcioneve. Tretja Mjalti dhe kanela gjithashtu ndihmojnë në shëndetin dhe në funksionin e sistemi tretës. Të dyja rinë që të shuajnë gazrat nga stomaku dhe zorët. Ato shërojnë mukozën e lënduar infekcionet e fshikzës dhe së urinës dhe zbusin fryërjet. Artriti, mjalti dhe kanela përdoren së bashku për të lehtësuar dhimbjet nga artriti, Konsumi i regut i kësaj përzirje magjike imban kockat shëndet plotë dhe një kohës ishtë zbut të dhimbje të kyqeve. Mjaltin dhe kanelën mundeni që ta përzirje një atë me ujtë vakët dhe përfitoni të njëjta të rezultate fantastike. Kujdesi për lëkurën Lëkura është një nga përfituesit e mjalti dhe kanelës. Një aplikim i pastës magjike mund të trajtojë infeksionet më minimale apo edhe puçrat. Mjalti dhe kanella së bashku munden që të përhapen mbi plag apo thjesht në lëkur. Çrregullimet e zemrës. Mjalti dhe kanella munden që të përdoren gjithashtu për të ulur nivelin e kolesterolit që do të thotë Se ato i apin një mburoj të madhe zemrës duke garantuar kështu shëndetin e saj, Kolesteroli i keq mundet që të coj në shfaqen e arteriosklerozës apo trashjes së murëve të enëve të gjakut dhe arterjeve. Kjo gjë rrit edhe shanset e goditjes nga një atak në zemër. Një kohës thjesht mjalti dhe kanela u shqen flokët, i mbrojnë ato nga rënja dhe stimulojnë në rritin e tyre. Të dy këto produkte munden që të përdoren individualisht dhe për higjenën orale, në heqen e erës të keqët të gojës apo të lehtësuar dhimbje e dhëmbit. Përfitimet që ofron kanela për lëkurën, shëron aknet, Kanela është e pasur gjithashtu me antioksidant. Ajo lufton mykun dhe bakteret të cilat shkaktojnë probleme më të më dha me lëkurën. Kanela e përthan lëkurën dhe përmjërson qarkullimin e gjakut. Hidratimi i lëkurës Përmjërstimi e qarkullimit të gjakut i e plëkurës la e nevojshme. Për hidratimin e lëkurës të rekomandohet për zdjerja e tre pikave të vajt esencial të kanelës me disa lukgjelle me vaj u liri. Me këtë mask mundë që të lueni edhe buzët e thata. Kundër lëkurës të thatë, kanela eliminon që lisat e vdekurat të lëkurës dhe rikthen butëstin e saj, ju mundëni që të përzjeni vaj u liri, vaj bajameje, mjalt, krip dhe kanelë kundër tharjes të lëkurës, Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e pat videon në ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.